Me 1/5 dritës së mbajtur në kishën franceskane në Shkodër, shpërcjellën në banesën e fundit ish ambasadori i Shqipërisë në Vatikan Rok Logu, i ndar nga jeta pak ditë më parë në moshën 55 vjeçë pas një sëmundje të rëndë. Vlerësim për kontributin e tij si diplomat, por edhe si qytetar, dhanë përmes mesazheve nga Selia Shejt, por edhe nga selitë diplomatike të vendeve të ndryshme. Monsignor Gjergj Meta, i peshvi mirëditës, u shpreh se veprimtaria e Rok Logut është shumë dimensional. Tani më lejoni t'i drejtohem për herë të fundit Rokut, duke shpresuar se sadopak do t'interpretoj ndjenjat dhe përjetimet e shumë kujt që e ka njohur Rokun dhe familjen e tij. Dua ta bëj këtë gjë duke i thënë atij faleminderit. Duke i thënë këtij burri faleminderit, këtij burri që sot po përcjellim për normaj nga kjo kishë e Gjuhadolit, që ai e kishte aq për zemër dhe që shpesh herë kthehej në bisedat tona. Faleminderit Rok për dëshminë tënde si bashkëshort dhe si prind. Kushdo që ka qenë sadopak në kontakt me Rokun dhe familjen e tij e ka vënë re se sa delikat, i kujdesshëm dhe i përkushtuar ka qenë ai ndaj familjes. Kujdes dhe përkushtim në çdo detaj, deri në fund dhe për secilin. Një njeri i cili mbarte vendosmërinë dhe karakterin burrnor të traditës dhe genit nga vinte, por që dinte ta kërshëtonte me butësinë dhe delikatesën e një krye familjare. Ish kryeparlamentarja e Shqipërisë Josefina Topalli e pranishme në meshën e dritës e vlerësoi lart figurën e ish ambasadorit Rok Logu. Ka qenë ambasador në Selinë e Shejt, një ndër përfaqësuesit më dinjitos të shtetit shqiptar në Selinë e Shejt gjatë periudhës 2006-2011, por kjo është ana si pjesë e karrierës së tij, ndërkohë që Rok Logu ka qenë një baba shembullor, një bashkëshort i shkëlqyeshëm, një besimtar i vërtet. Një njeri që rallë mund të gjesh në fakt në ditët e sotme, në kuptimin e ndëshmëris dhe besimit të kë e drejta. Një njeri që kishte një dëmshurit e madhe për ato që s'kishin, ishin të pamunur, që bëri marveshje shumë të rëndësishme me dhe shtetet shqiptarë dhe spitaleve të Italis për të nimu ato që kishin probleme shëndetësore në Shqipëri, filloi edhe marveshjet e tjera në fushat të tjera. Rok Logu lindi me 23 gusht 1962 në qytetin e Shkodrës, sa i kreu studimet e larta në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike në Universitetin e Tiranës. Logu ka ushtruar një sër funksioner si ish ambasador i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë pranë Selisë së Shejt, ish ambasador i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë pranë Urdhrit të Maltës, antar i Komitetit Shkencor në Akademia Bonificiana në Rom, ish profesor në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike pranë Universitetit Politeknik të Tiranës.